Vince Krasniqi, ishte Krasniqi, godet. Jo, ashtu si qajdin. Ishte Krasniqi, godet, jasht. Kemi dy raste, të dyja nga gjuajtja e lirë. Ja një mundësi, qojmë ka dalër portieri. Ka mundur tjetë shumë rëzik, Filip Gligorov. Ishte ai që provoj. Hasan Hyseni sheni në 16 metrë shko hapësirë. Hasan Hyseni goditja nga Krasniqi, blokohet. Pozitë jashtë luaj ka qenë. Edhe sulmin më të mirë se Ferizaj në sandesh janë zhvilluar në 28 gjiro. Vetëm të përcjellim këtë aksion tash. Ilan Islami, topi tek ai, Islami godet! Çfarë mundësie për Ferizajn! Çfarë gjuajtje fantastike ishte ajo nga Drilon Islami, pranoj top nga Albin Krasniqi. Mnyra se si e goditi topin ishte fantastike. Çfarë rasti për Ferizajn. Janjer, sheni. Janjer top tjevë të revituar të përreton Sadrion. Mundësi ka Sadrio, blokot goditja e ti. Hasan Hysenin, mundësi është e mirë. Jakovjan Arkimi. Vetë të diqka mrapa, Albin, pra pashtica. Kapiteni Mici, pritë Arkimi nga e, bën këtë. Vitor i shtrirë, Hyseni. Apo, ka pasur bryllë këtu nga e, Ndrit Krasniqi. Shumë edhe njerë. Po, ndonë se pa dashje, por... Shire, shohim që bëhet gjak në fytyrën e tij. Urojmë të mos jetë lëndim i rënd, të mos ketë syrje. Ky ka qenë momenti. Po çon Ergon Hyseni. Nuk mund t'i ndalë lotët Ergon Hyseni, urojmë që lëndimi mos jetë serioz dhe ta kaloj sa më lehtë, të kthehet sa më shpejt. Gledi Mici pritet arkimin nga ana tjetër e bën këtë. Mundësia mirë mund të jetë kjo. Çojmë një tullavi. S'ka asgjë. Këtu po dyshohet për prekje me dorë. Duhet ta shoh vetaj. Shi. Këtu shihet më së miri realisht prekjen me dorë të futbolistit Gentrit Halili. Penalti. Isët kryezi, o mundësia vartë, shënon. 1-0, kalon Prishtina para. E shikoj disa herë atë rast. Isar Kazdrati dhe anën ka po gjuan të kryezi, o e dalloj Marko Jovanovski, por ishte pa mundur që ta ndalte atë top. Ishte gogja në qosh dhe goditje fuqishme. Këtë goli 5 të Kryeziut me Prishtinën si vjetë. Albin Probashtica, Probashtica, ka hapësirë për goditje, bën këtë! Nuk ka arritur në fund. As Hasan Hyseni, mundësi shumë e mirë për Prishtinën, minuta 53. U lëndua dhe nga informacionet që kam duket se ka nduar hundën. Sheni këtë mundësi për Leo Trem, Kryezion, qka vlen kjo kur? Flamuri, Jansorit është lartë. Topi fituar nga Apashtica. Krasniqi, i cpara Krasniqi, Krasniqi është komplet i lirë, Leo Trem, Kryezion, mundësi që Prishtina të shënoj golin tjetër, Kryezion! Traversa ka devjuar këtë top. Unë po është flamurin lartë të gjyqtarit, por nuk besoj që ka qenë për pozitë jashtë luaj, se s'bëhet fjallë këtu për offside, por me gjithë ka qenë për diçka tjetër, si të qoftë. Duel me të Jakovjan Arkimi, mundësia e mirë mund tjetë kjo, shkon jashtë, gjuajtja e Panadiç, ka korner. Një mundësi e mirë, qoje me Ndrit Krasniqi, po!
2-0 për Prishtinën. Nëse Endrit Krasniqi dha një top perfekt më herët për Leutrim Kryeziun dhe shpërdoroi duke goditur traversën, ja vet tani në momentin tjetër driblon portierin Marko Jovanovski për ta çuar topin në rrjet dhe për t'ia prishur absolutisht disponimin Andrej Panadić. Kjo ishte momenti, këtu nuk bëhet fjalë për pozitë jashtë lojë, shenjë edhe njëherë finalizimin perfekt të Endrit Krasniqit. Ramiz Bytyçi asistoi. 2-0 për Prishtinën. Në minutën e 74 që në këtë duel të fituar nga Miller, shkon vet Miller, 2-3 futbollist në kraj kohë të Prishtinës, Endrit Krasniqi, Leo Kryezi është në kraj, Krasniqi godet vet. Tregohet pak egoist dhe shpërdoron një mundësi të artë për të shënuar.